me Lajçakun. Bilem kujdohet në fillim e falenderoj ke Lajçakun për ndihmën që ne nuk ja kemi dhënë, domethënë qeveritë përparshme nuk i kanë dhënë dokumentet kurse ajo është shumë bashkëpunues. Pastaj marrveshjen e Ohrit, marrveshjen e Brukselit e cilësoj si pozitive, si të mirë. Gjithmonë kanë ekzistuar, ka ekzistuar një bindje edhe në Bruksel edhe tek ne, tek shumë mekanizma se çësia e BE-s ka qenë më, nuk ka qenë krejt e balancuar kur është në pyetje Kosova. Është befasuese po ashtu se ka qenë preferencë e Kurtit që të negociojë me Borrellin dhe Lajçakun, jo me Amerikanë, sepse të ke ne nuk jemë në kufi me Meksikon, po ne jemë në Evropë. Ata që lëpshin me Amerikë, që i ke anti-Amerikanë. E që ka ndodhe i tash? Kjo është të pyetja. Në basë pare, takimi 14 shtatorit ishte takim i rëndë, sepse dy gjona ka ndodhë, nëse konkluze për gjithshme, një ose sankcionit në ambesin, dhe dyta, se fajtor për ngecje apo për blokim të procesit, nga Borrell është gisht i fajtor është i fajsis është dejtuar ka Kosova. Dhe më thonë, këto jënë dy gjona shumë trona për Kosova. Në para, ne nuk i kemi rituar kur sankcionet, dhe dyta nuk ka krejt vërtet në këtë aspekt. Pa morë parasysh përgjësin tonë që i kemi në proces, është kriot për shtypja, kriot bindja, është realitet që Beogradi me gjithë destruktivitetin e vetë po mbetet anash. Me gjithat, shprehjet e kryeministrit, retorike atina, nuk besoj që i bën mirë Kosovës, nuk besoj që i bën mirë kryeministrit Kurti, ishte një retorik më shumë për me knaqë elektoratin, me shprehje kryesisht bukura filozofike dhe me një oratorit bukur, po që faktikisht fatkecisht ndezë dhe ma shumë raportet me bashkimin evropian. Lajçaku dhe Borrelli janë përfaqësues të BE-s. Asë njëri atë nuk përfaqëson shtetin e tyre, për i përfaqëson shtetet e BE-s. Zonja Rifi, atë hapim pak debatin, marim edhe një vlerësim nga zoni Kraki, se si e ka pa gjithë deklaratën e kryeministrit Kurti në raport me Miroslav Lajçak. Zoni Kraki, faleminderit shumë për kohën. Kryeministrit tha se Lajçak dhe Vučić ishin në sintoni. Si e pa këtë deklarim të?